Nga punësimit e emigracioni e derit e kriza Ukrajinase, tema që ishin pjesë e debati televiziv me së pes kandidatve për presidencën e Komisionit Europian. Tash më duen edhe 10 dit për zjedjet e Europiane. Në vendet me nivelin më të lartë të papunësis, si për marit e vogla dhe të mesme, nuk mund të marin kredi, shprehet Martin Schulz, kandidati socialistëve dhe demokratëve. Banka të marrin para nga Banka Qendrore Evropiane me një interes prej 0.25% dhe nuk investojnë në ekonominë reale, po spekulojmë sërish. Skena e debatit ishte Selia e Parlamentit të Brukselit. Këtë herë i pranishëm edhe kandidati i Sëmajtës së Bashkuar, Alexis Tsipras. Nëse dëshirojmë të dalim nga kjo krizë, tha ai, duhet të investojmë në zhvillimin dhe kohezionin social. Duhet i japim fund shkurtimeve në buxhet.